Një ditë kur po thojsha që Hashim Thaçi dhe të tjerët po gjykohen me do dëshmitar që jo ma kanë vjedh lopën, jo ma kanë vjedh perdet, jo ma ka puth dorën, ma ka përçap veshin, erdhën komentues të ti s'koke normal, ai po gjykohet për nga vra shqiptar, ka dalni, që ti dëgjojnë dëshmitarët. Këto i kanë vjedhë lopë në komunë Kaçanin këtë kopshin lopë pa shenjë. Edhe mu më kanë vjedhë mozatin një lopë, kur milicisë në lenë. Ka bova ki kush për ma pu dorën. Femnat ma pu dorën e kam mërzi. Femnat ma pu dorën e kam mërzi. Unë kam fjetur me shqiptar dhe në mëngjes kur desha të kthehem në shtëpi, ajo vuri re se kishin marrë perdet e shtëpisë. I kam tri armë. Pesë. Just the ones from EULEX. Jo, vetëm Është edhe një tjetër që fol, thot unë jam kon antar i LDK-s, tash s'jam mo, tash jam i Vetëvendosjes, na ka ardhur një njeri pi Perëndis bashkë me një angjull, Albini me Vjosën, e i gjyqtari mirë mirë, po kjo çka ka të bëjë me Hashim Thaçin, dhe ajo kur gjove desh na mi kallzu për si çështje. Qita janë dëshmitarët, e që këto janë dëshmit.